jemi rikthyer. Jemi në kuzhinë me recetën e dytë. Kemi përgatitur një tavë me brokoli dhe me perime, kemi vendosur për të pjekur, por ju anvisa që nuk na ndoqë dot në pjesën e parë. Tani kemi kaluar tek një tjetër recetë, për të cilën kemi zgjedhur qepët e njoma, karotën, bezët, miellin ola. Dhe çfarë gatuaj me këtë recetë? Ta lëm cikuic. Po, po. Pa filluar strisha në fakt. Dhe ndryshe pastaj, ok, mos në nëzirë një strishën sa të pyesim edhe zonjat tona shikuesit se çfarë do gatuaj Albana me këto përbërës. Pra kemi në tryez, qep të njoma, miell ola, kemi vez, 6 kokra vez, 5 kokra vez, sa të keni ju mundësi, dhe një karot, krip piper të zi, dhe një tigan me vaj. Shofim pak se u shkon imagjinata dhe aftësia juaj për të gjetur dhe për të sajuar një recetë. Po, këtë qarë është? Uj i gazuar. Uj i gazuar, është pjesë recetës? Pa. Atër, edhe uj të gazuar bashkë me, mos e kaloni strishën, thamë, apo ju ne zbuluat, ne thamë, mos ne kaloni strishën edhe titullin e recetës. Bëjmë një quiz të lozim pak. Pra ato që se kanë parë, pra ato që se kanë parë. Po, ku ju shpëtojnë gjëra në visave tona. Një herë kaloi strisha e kapën. Një herë kalon miu në hund, të dytër nuk ka shanse më. Gjithsesi, ju presim me shumë dashuri të komunikojmë së bashku, dhe pse jo, të na jepni edhe ndonjë ide gatimi, ndonjë recetë të vjetër, të familjes, traditës tuaj, familjare, të gjysheve, dhe çfarë sillni sot në tryez, çfarë gatuani ju sot. Pra kam. Pa. Presim tani telefonatat. 4. Dhe? 5 apo 6? Kokra vez. Kapi. Kush e kapi e para? Mirë mëngjesi. Mendoj se do t'i bëj karotat dhe qepët të brumë me vez. Po, për një recetë çfar? Të prera fije fije, të zhytura në vez dhe në miell. Pra vetëm karotat, se kemi dhe qepët dhe ujnë e gazuar, e? Po, do t'i përzijem miellin, vezët, ujnë e gazuar, edhe do t'i zhytim. Do t'i zhytim karotat. Do t'i zhytim të mielli dhe vezët dhe ujnë e gazuar, dhe do t'i skuqim betoj. Po, apo jo, Albana? Bingo! Po si, në pamë visot tona janë qarë. Nuk pa në pare se po i të peta, por e mora me mund, se i pash karotat si e pje. Qëfar do t'i bëje tjetër këse recete me këto përbërës? Qëfar do mund të sajoje? A kemi këto produktet në tryez? Qëfar do doje të bëje ti për shëmull? Me këto, mendoj se do bëja në një gjithë tjetër vetë se ti... Bespyli! Omlet! Omlet! Po ka shumë vez! Gjithsesi, vetë si që... Sufle! Vetë qëfar ke gatuar sot? Po. Ako ma s'kam vendosur. S'ke vendosur, rë? Të pëlqeu tava që gatuam pak më përpara? Po, më pëlqeu shumë dhe produkte që na kanë ngelur dhe kemi në shtëpi. Edhe mundet. Po, një tavë, pra qëfar përime është të kesh, mjafto një zbut i zjem pak ose i ka urdis me pak vaj, bëna të salcën me vez që më është... Në vënd të brokolit mund të vendoset lule lakra. Lule lakra, në një familje janë. Patate pomodor, është shia ideale. Po. Pra ndaj të... Falemderi. Tek përimet, kur ne gatuajmë, nuk do të thoshë... Lule lakrë kam, ndaj... Po, qëfar ka shpia, marim qa ka shpia. Normal është ka shpia... Por duhet lidhen edhe me njëra tjetërën, sepse dhe vlerat ushqimore tashmë ne eci me vlerat ushqimore. Dhe kur vjen një farmoshe, jo ndyrnat, jo kjo, jo soporozat, gjitha nga fillon, jo tensionin, nga fillon, duham, zuham ne. Tani, ne të falenderojmë shumë që telefonove dhe shpresoj që ta qasha të tavën me lule lakër dhe perimet e tira që të kanë betur. Do të akthejm në anën tjetër tani, lojën. Ju nga telefononi, nga thoni qëfar keni në frigorifer dhe ne ju japim në një ide nga ana jonë qëfar të gatuani me këto produkte që keni. Të shohëm a do nga punoj dhe ne kreativiteti në qasta për jo. Pra e bëjmë të kundur tonë, her pasër ju nëzirim në produktet në studio dhe ju e gjeni se qëfar recete do të gatuaj Albana ose qëfar do bonit ju me këto produkte,
Tani bëjmë të kundërtën. Ju na tregoni se çfarë keni në frigorifer dhe ne ju japim një sugjerim se si mund t'i përdorni këto produkte për një drek të shishme të shpejtë dhe të shëndetshme. Atë. Dhe do t'ju pyesim keni këto telefona se mua më duhet që ta lë si mas. Të qëndroj pak si mas. Te vezët? Tek veza do të shtoj ujin e gazuar. Ujë të gazuar. Bukur fort. Presim një tjetër telefonat, një tjetër zonë që telefonon. Alo, mirë mëngjes. Amon, mirë amon, mirë mëngjesi. Mirë mëngjes, mirë amon, mirë mëngjes. Zonja Zana, si të kemi ty? Ua, po si flasë, mirë mëngjesi, me dy zonja aty që jam të mrekullueshme. Shumë faleminderit për çdo fjalë të ëmbël, të bukur dhe vlerësuese që ti thua sa herë telefonon. Amani se e meritoni, meritoni gjithë llapet e bukura, i meritoni. Shpresojmë, po mos na e bëj kaj shumë qefin. Jo, ja, jo, mos na e bëj shumë qefin. Do bëjmë asgjë, si ju jemi. Tani, më thuaj çfarë ke në frigorifer ti? Në frigorifer kam ca speca, ca patate, ca domate. Patate të frigorifer? Jo. Jo, kam tu, jo në frigorifer, ja për spesat të kuqe, jeshile. Po? Po, kam mundësi të bëj një tavë, am jenë në furë. Në furë? Me speca, me domate, me dy lloj specash. Të kuqe dhe jeshile, me patate, në domate, edhe këtë salcën, me vezë, qumësht, pak miel. Po, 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 jo, atë qumëshën dhe vezën, se përdorë shumë për burit, po, ato tjera t'i fusë në furë. Shumë mirë. Ashtu. Ta shi, për atë mielin ola, ajo është një miel i mrekullueshëm. E vërtet është? Një. E vërtet. Bëj bukë me atë që knaqem. Po me pak maja, pak sheqer, se përdopi mate, bak ma van, e kam qasi djetë mate. Ne s'dim gjë, s'kemi provuar gjë. Ti nuk na the hajde një ta provoni. E, di gjo këtu me merdi, për qëketi, kur bi aty, unë do t'a bi dhe mjelin edhe gjitha, do t'a bëjmë aty, do t'a ham aty. Prapo, okej, mirë faleminderit. Bëjmë një tjetër, një mëmbëlsirë tjetër, se unë e di që ti di shumë mëmbëlsira. Atëherë, Ozana, atë filloj pak me këtë pjesën e kuzhinës këtu, edhe me jep edhe një sugjerim ti të lutem? Tani na e ndiq pak recetën, se po bëjmë petula, i zbuluam petulat me karota dhe qep të njoma. Unë kam shtuar ujnë e gazuar, po, do shtoj pjesën e mjelit, dhe sasin e mjelit edhe të vezve, e do të ashojmë. Dhe i risa, mua të mosh përbëhet, mirë, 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 vajnë e kam vendosur në gatishmëri, nuk e kam vend të nxehet, sepse dua ta lë që të ma aktivizohet. Ujë i gazuar bën të vetën, sikurse dhe pluhuri pjekës, e kemi thënë gjithmonë pluhuri pjekës në ndryshim me sodën, është që pluhuri pjekës ka aromë. Të dyja kanë të njëjtin funksion në fryrje, por pluhuri pjekës ka aromën. Këtu ku... Aromën e mirë, se soda nuk është se i pëlqen të gjithëve në praninë, në mbrumë. Soda është domosdoshmërisht në brumë. Është gjëja e parë. Por aromë, them, duket sikur ndihet si më shumë soda për aromë sode. Atëherë, për të dhënë atë aromën e fuqishme të sodës, ne nuk kushtojmë masa të tepërta. Nëse ne vendosim masa të pakta, përse kulaçi, ne e dimë gjithmonë që themi kulaç ka sodë. Sepse kulaçi e ka sodën pak më me tepri për t'i dhënë atë erën e veçantë. Kur ne futemi në dyqanet të ofrat e bukës, pra vjen më tepër era e sodës, nëse ato do kenë raftet e tyre kulaç. Pluhuri pjekës ka ndryshimin që është në aromë. Shpeshherë ju e shikoni, që ka sodë dhe pluhur pjekës. Ose në recetat e tjera ka sodë ose vetëm pluhur pjekës. Pra, pluhuri pjekës është ajo aroma e mirë që vjen e ëmbëlsirës, vjen e bukës. Po, kryesisht përdoret më shumë dhe në ëmbëlsira, se përdorim sodën për ëmbëlsira, përdorim pluhurin pjekës. Pra, ka një diferencë me njëra tjetër. Diferenca është vetëm aroma. Edhe aroma. Vetëm aroma është diferenca. Funksioni për fryrjen edhe... Sepse, në pasi qërinë, e përdojnë shumë vezën. Edhe veza është e jep fryrjen. Tu, i bënd tani një përzjerje. Tani kemi edhe qepët për t'ja shtuar. Êshtë duke në ndjekur zonja Zanë dhe shumë zonja të tjera. Për petullat me karota dhe me qep të njoma. Shifni një recet për kutinë e ushqimit të fëmijëve. Mund t'jetë një ide shumë e mirë kjo. Për t'i përgatitur që në mbrëmje. Tani e shtojmë edhe. Pluhur pjekës.
Ne duke qenë se ne kam ujin e gazuar jashtë me sy. Patjetër që është një paketë, domthonë në profesionin që un jam unë di masat. Ke nevojë për masë, ato pra, po them. Atëherë, një pako etil ka 12 gram. Mua më duhet 8 gram. Pra kjo masë ngelur këtu është në 4 gram. Po. Ne kemi të shënuar edhe në në recetën po. E shkruar me gramatura fikse, por kur një recetë gatuan shpesh petulla apo çfarëdo lloj recete tjetër, mësohet syri, bëhet një etalon matës i sakt, ja. Derisa krijohet edhe brumi edhe sepse gjithçka masat e tjera. Çdo erëz duke e vendosur në me sy ose më shumë, patjetër që është e dëmshme. Jan sa vlera kanë? Fillojnë dhe më pazën në antivlera. Sidomos te erëzat. Të kundërtën po. Nëse e teprojmë për shembull, nëse e teprojmë shumë, po s'besoj se ka njerëz që tepron ai shumë erëza, ta çonin deri tek përdorimi i përditshëm do ishte super, jo më teprim. Ku anvisat e teprojmë? Te rigoni. Është një masë e madhe që kur bën qoftet, po i dhurojmë pastaj. Kthehet në rigoni. Në tavat. Sërish te rigoni. Pra janë disa probleme që anvisat i kanë, sepse duan t'i japin një aromë akoma më të mirë. Aroma më e mirë, që ju asnjëherë nuk mund ta teproni dot, është vetëm në energjiku i that. Ktu, unë do të shtoj të gjithë masën e qepëve të njoma. Duhet të qëndroj pak këtë brumi? Duhet të qëndroj, duhet të qëndroj. Okay. Pa tjetër që... Dhe isa këtë të qëndroj dhe vaj të bëhet gati, ne lexojmë një herë recetën dhe presim dhe telefonatat të tjera nga anvisat tona. Me miellin Ola në sfond, në banerin ton, bëhet qefi që dhe anvisat e kanë të preferuarin e tyre, 300 gram miell Ola, 5 kokra vez, 300 ml ujë i gazuar, 2 karota, 3 qep të njoma, lur pjekës, krip, vaj për skuqje, petula me karota dhe qep të njoma. Një kombinim i shishëm, i veçantë, i thjesht, i lirë, dhe që na plotëson, le themi, atë kutinë e ushqimit. Unë e përmenda për fëmijët, por mund të jetë për gjithë familjen. Një ide ishte kjo. Ju shfrytëzoni kur të doni dhe pastaj veproni edhe me bimët aromatike, duke ashtuar akoma më tepër vlerat shije në aromën. Duhen, kur unë kam shumë jeshilliqe. Pa tjetër që mua më duhen bim aromatike për t'i dhënë një shije akoma më të veçantë. Nëse unë kam shumë qep të njoma, normalisht që nuk e ka të shije në durë, sepse qepa e njom ka një shije jo të këndshme kur e ke në shumic. Prandaj, e vërtet, çdo gjë është në masën e vet. Do të shumë qepa mbi brumin tani. Urdhëro? Shumë qep se sa brum, kështu që do jep në masa të caktuara. Ashtu do kemi pispilin. Presim, po. Presim një tjetër telefonat, cilën kemi në linjë. Mirëmëngjes. Ja, edhe kjo këtu. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zonjë. Nga telefononi, nga jeni? Nga Pogradeci. Nga Pogradeci, është ftohtë? Si është koha? Është shumë ftohtë? Ftohtë ftoht është. Ftohtë është. Më thoni pak. Ftohtë është. E ka kohën e vetë në fakt. Edhe pse ky shiu këtu e zbuti pak. Me gripin si jeni? Qarkullon gripi aty? Në kemi shpëtuar deri tani. Uroj mos ju zër. Qarkullon, po deri tani kemi shpëtuar. Forcoj imunitetin me ushqime. Inshallah që qofshit gjatë gjithë dimrit të shpëtuar pa grip. Ashtu është. Se ato që ka kapur e ka provuar se sa i vështirë është për t'u kaluar, se disa rikthehet. Gjithsesi kemi pas pak doktorin Ilir Ali Mehmeti për të na treguar edhe dallimet mes Covidit, por edhe se çfarë duhet bërë në këto raste. Zonj, më thoni pak, dëshiron të na thuash se çfarë produktesh keni? Faleminderit. Faleminderit. Unë disa të uroja guzhinirën Albanam, duke se ka emrin. Po, po. Edhe më pëlqen shumë se duke gatuar me dashuri, ka humor. Shumë faleminderit. Faleminderit. Shumë faleminderit. Na ndoqët me recetat e sotme? Faleminderit shumë që më në bani gjau në këshi programesh. Të falenderojmë që në ndjek dhe që je pjesë e këti emisioni dhe që arritet të telefonosh. Më thuaj, cila recetë të troj që më tepër, tava apo petula? Tava duhet të trequr, duhet të sjellë këtu.
Jemi drejt fundit atëher, drejt të gatimit. Atëherë drejt fundit, edhe çojmë. Kuqim ndonjë petë, u tha. Tu e kam me vaj garuzhën tjetër. Uh-huh. Edhe pjesën tjetër. Ja të shohim mirë ç'është kjo skuqje ndryshe kështu. Ah, nuk e zhyt kështu direkt në vaj. Ne kemi thënë që vërtet në kuzhinë do sjellim gjëra të bukura, por mos harojmë që kuzhina jon, të paktën kuzhina reziston, si u fryn? Sjell edhe një show tek ju. Pra, nuk do mundim të dyja bashk, bashk me të gjithë drejtuesit e këtij emisioni, kjo ka qenë motivi ynë, që ne të sjellim diçka më ndryshe. Dhe sa për that, një dorë lan tjetrën dhe të dyja lajm faqet. Faqja është kjo, rezidielli. Ne me të dyja këto duar shkojmë në Konat për të bërë pazare, të paktën me thënë drejtën këtu nuk jam marrë dot hakun Albanës, se pazaret i bën Albana në Konat për çdo gjë që na duhet në program, duke ju referuar ushqimeve cilësore. Dhe ne nuk i ndahemi Konat për cilësi, sepse këtë ka si referencë kryesore nga çdo kush që ka provuar për produkte që përfaqësojnë më të mirat e kuzhinës italiane, të linjave prestigjioze. Dhe shumë të veçanta në produktet e tyre, në mënyrën se si sillen, po ashtu edhe për të na ndihmuar në shumëllëshmëri, larmishmëri dhe çdo gjë të mirë që na duhet për të mbajtur recetat dhe për t'ju pëlqyer edhe juve, gjithsesi. Ja. Si doli e para? Si doli e para? Po kjo është, është aty. Super. Një balon. Petulla për merak, i vendosim një letër? E di që nuk përthithin vaj, por gjithsesi e vendosim për që unë mos e vënoam, sepse dua që të bënja 2-3, dua të bënja 2-3. Si breshk ka dalë kjo, shumë qik? A, sa me fatë është breshka! Petulla e parë në ka dalë tamam si një breshk. Me ju do nda një sekret. Shfutur një ratë. Me ju do nda një sekret. Me një këngë. Ja, opa! Ja. Skuqim edhe tjetërën. Dy ditë për para se unë të filloj punë këtu, në rrugë unë kam veshur 3 breshka. Tu kujtoj që t'kam thënë? Besojnë që sjellin fate, dikush i merr dhe në shtëpi të re, një breshk e mban në shtëpi, ose kudo ku ka nisur një biznes të ri, apo... Shumë e bekuar. Shiko, si ngrihet vet një sekund, sepse dua që ky proces të tregohet pak të lutem. Pra, në vajin e boshër, afër tiganit, në vajin e ngrot, në vajin e ngrot, ne lëshojmë me një garush dhe tjetër masën e brumit. Kjo mas brumi është bërë. Unë e lëshoj. Përfunduan minutat shumë bukur. Unë e lëshoj dhe e kthejmë dhe nga ana tjetër. Ja, shiko. Pra është për të ruajtur formën, edhe fryrjen e saj. Ja. E kthejmë dhe nga ana tjetër, ta shohim edhe këtë të dytën. Dhe me foton përkasi sigurisht në rrjetet tona sociale, për ju që nuk i keni, keni YouTube-in, në YouTube dhe një rikthehet e gjithë hapësira e gatimit, më pas pak do të jetë në kanalin ton Reze Dielli.